Ish më tha, të nejt, me një neje, popin cigare, dhe njani për e ty në pyti, tha, shta e mugjiza, që është mugjizja, që është mrekulia. Edhe tha, unë, për i drejtohëm atje dhe për i thomë, mugjiza është kur që i ka ndodhë Musës a.s. kur ka esë në përdeti bashkë me Beni Israilet, sende, për këshyri, tha, për në këshyrin habit, që më thasha, e dini Musën a.s. thënë, jo, kusha, e, subhanallah, tha, tu me nu, si me u spjegu, tha, mran, men një film që ka qenë, edhe i thasha, e dini atë filmin jo me mjekër të bardë, një plak me shtak që i hecë, kur i më shonë deti, tak, edhe deti qilet, edhe bëhat rrugë, kalon Musa a.s. dhe Beni Israilit. A vetë, o, do bar film, a, film i mirë, tha shumë. Filmi ju kujtoke, po jo Musa a.s. E mirë, thash, mas i pikujtohet, filmi, thash, kom i kalzu, edhe për Isën a.s. A din një film tjetër që qesin kryq njonin e goshdojnë, që i njallke e deknit me letë zotit, e i shëroj këtë qorat, e të smuntit, e, o, do bar film, edhe e filmi mirë shumë, edhe atë filmin e këshin po. Tha njënë që atje për malun kryt, tha që shtu në tupi cigare dhe mbek mire ki i hoqti, pja që lën. Edhe tha të e po atëne, tha që për malun kryt, tu menun se që kuj ka me di dishka ma shumë se tjerë. Tha edhe i drejtohëm unë ati vlot, edhe i thëm, tha ati vlot, ajbe vlot, kalzo, këto dashnë mi thonë, kalzo për Sulejmanin a.s. Kalzo, cili pejgamberi Allahit o konë që ka folë me shtazët dhe shpezët? A cili o konë? A i tha tu këqyrë që shtu, këqyrë këqyrë i tha, Danije be Tarzan be, tha, mosë Tarzani be. Mas i ka njës pejgamert, këtë me filma, kish kujtu se Tarzani është Sulejmani a.s. A ne po themi sot, është shumë e nevojshme që t'ju mësojmë njerëzve kush është Sulejmani, kush është Tarzani. Mos më ju përzi njerëzve nacionet. Po kujtë njëri se si të folë, me piskato, Tarzan është Sulejmani a.s. se është të marrë vesh me hajvanatin. Sot kemi nevoj për të mësu njerëzit, Allah ishalla, na uzonat që është i knaqë që ma da i dërgumi i ti.